Mirë, do të flasim për zhvillimet në Kosovë. Kam ekspertin e sigurisë Drizan Shala në këtë lidhje të drejtë, për të biseduar çfarë ndodh tani pas atij takimi që u zhvillua në Bruksel ndarazi mes kryeministrit dhe presidentit Vučić me drejtuesit më të lartë të vendeve kryesore anëtare të Bashkimit Evropian së Gjermani dhe Itali. Drizan, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Smarova, për shikuesit tuaj. Mirë, pam një sqarim pak më shumë nga ana e Miroslav Lajça, kur thot se palet kanë rënë dakord, thjesht pritet modalitetet. Çfarë do të thot kjo? Çfarë janë modalitetet që po i mbajnë largën dhe palet? E tani më pas takimit që është mbatur në Bruksel me dy përfaqësues të Kosovës dhe Serbisë, të cilët tentativa ishte si të mbahet një takim i përbashkët, dhe të shtyhet edhe kryeministri Kurti, edhe presidenti Vučić që të ulën tavolinë para përfaqësuesve ndërkombëtar të Bashkimit Evropian. Kjo gjë nuk ndodhi pa arsye të modalitetit që ka përshkruar dhe ka thënë dhe ka deklaruar Miroslav Lajçe, që një nga modalitetet mbetet çështja e asociacionit të komunave më shumë të serbe, mbetet ajo çështja e planit të sinkronizimit, pra planit të zbatimit të aneks marrëveshjes në Ohrid, çështet janë të pikat dhe njërët që njëra palë i konsideron si të rëndësishme, pala tjetë i konsideron pjesën tjetë të rëndësishme dhe kjojnë këtë janë ato modalitetet dhe si pas gjitha zoseve takimi si të të bëhet sot mes Ursula von der Leyen dhe kryeministit të Kosovës, pa e do të ketë edhe takimet e të soja edhe me nivelin e Beogradit zyrtar për të gjitur më tutje rreth për afrimet të qëndrime për të nënshkua marrëveshjen përfundimtare që do duhej të jetë përmbyllës me datën 10 dhe 11 nëntor të 2028 në forumin e paqes në Paris. Pra, modalitetet në kontekstin më të butë të zhargonit diplomatik. Pra, mund të jetë ky afati, konferenca e paqes që mund t'i kenë lënë, sepse foli sërisht Vučić ka përcaktuar thase, u folën disa afate, kemi dëgjuar shumë afate, deri më sot nuk e di a ja vlejnë më. Pra, mund të jetë ky afati që është vendosur në tavolinën e Vučić? Forumi për paqen e Paris do t'i gjasoj një, do t'i gjasoj rambujes, e të dhe ishte në vitin 99, ku si pasoj asaj, Kosova fitoj shlirimin nga forcët okupatore, për në anën të Serbia e mërë dhe rezultat të bombardime nga faktorin ndërkombëtar NATO. Data 10-11 është data ku faktorin ndërkombëtar tani më është pozicionuar dhe këtë gjë do duhet edhe të përmbyllën për arsye të fund vitit, i cili muaj dhjetor nuk do të kemi ndonjë intensitet në arenën ndërkombëtare diplomatike të Bashkimit Evropian dhe në anën tjetër janë duke përgatitur për zgjedhjet të cilat do të bëhen për Parlamentin Evropian në 2024-ën dhe çdo gjë do duhet të përmbyllej në mesdatës 10-11. Po çka do të mbetet esenciale të theksohet është çështja e befasisë që mund të na bëjë Serbia. Pra mund të shkojmë në zgjedhje të parakoshme si rezultat i asaj që këto endacit mes paleve, modalitetet, mund të jenë atë serana, sa që në tavolinë mund të jetë një ujë reciproke që, duhet të bëjë Serbia në drejtim të Kosovës dhe Kosovë do duhet të zbatojë asociacionin komun me shumë serbe si entitet të tretë, një vetë menaxhim, një autonomi e gjeruar dhe si pasojë asaj në rast se Kosova do di të manipulojnë kontekstin e procesit të mos zbatimit kësoj kërkese, Serbia si pas gjitha gjasave do të shkojnë në zgjedhjet e parakoshme, ku para dhe përgjithësia do t'i mbetet dhe do t'i bartet kryeministrës së Serbisë dhe kështu Vučić do t'i jep të mundësia që të krijojë një alibi. Por në çështje se e smarrëta analizojmë narrativën e cila është krijuar dhe formësuar dhe zbatuar në 24 shtator ku patëm sulmin terrorist ndaj institucionit terrorist Kosovës dhe vazhdimit të saj, mund vrejet që Serbia nuk e ka ndryshuar narrativën e cita de facto është elementi që pas dhe nëse dorheqës, shtetit Serbis është pak shef të saj. Dhe kjo mund të nxjis grupet dhe fraksionet të caktuar brenda komponentës së ushtrisë dhe inteligjencës dhe policisë të ndërmarrin veprime konkrete për të krijuar një situatë të nxjerrshme në 24 shtator.